maksimalisht janë të gatshëm të arsytojnë çdo veprim, të arsytojnë edhe shpjegimin e sëmundshëm të kryenegociatorit Bislimi, zëvendës kryeministit, në komisionin parlamentar, ku thotë se është normali i kjo. Jo, nuk është, është jo normali, si që ka po mendon ti, që është po spjegon ti, është jashtëzakonisht jo normali, përveç se e pashëndetshme. Dhe, me po, në fotografi, atë që farë është thonë, atë që farë është shpjegue, me këtë në teren, kemi të bëjmë me fotografi të poleve të kundërta maksimalisht. Kjo mos përgjithsi, ose mos ndjenje përgjithsis, po maksimalisht të në tem për të kërku fajtorin gjithër kun, është dalimi që mund të bëj kjo qeveri me qeveri të kaluar. Për faktin se qeveri të kaluar, në qëpëse ke pas kritik, ose në gjajshme, në momentet caktumi jënë nalë para kritikës edhe ndoshta nuk kanë folë për temën fjallë, se nuk kanë shpjegu qështje për temën fjallë, po kanë marrë diçka këtë tjetër. Ta flasim për temën fjallë, jënë gjendje me shpjegue, ose me thonë që keni për asysh, komunat po i bëjnë opozit qeverisë. Po më falë, asë përmën e duran në ndryshimin, a qa problemi? Gjithmonë ka qenë kështu, gjithmonë ka qenë të kundërtat, ose qeveria më përpara, ose tash, edhe në këtë rast, ka një... Ndoshta këse radhë është pak më theksu me opozitarizmi i komunave. Ama, ka një, jo, është problemi që ka një, përfshirë se përpara ka qenë në qofë se një subjekt politik ka udhëheq me vendin dhe subjekt politik ka pas kryetarët në për komunat caktuara, se që është paramendu, ose është paragjyku, ose dhe është ka qenë faktike, që gjëja se kanë qenë ma, e për themi ashtë, i kanë majtë ma shumë krahin. Mirë po, nuk ka logik, ose pjesa tjetër, të nëton, shkarkon një antara tjetë të OSHP-s me shpjegimet të vetë, më falë, nuk ka kjo logik, për është që shpjegimet njanshme, ose kritika ndaj sistemi gjyqësor në Kosovë. Me të vërtetë, sistemi gjyqësor në Kosovë ka qenë me gjithë problematikën e vetë, jo i shëndetshëm, mirë po nuk mund të vlerësosh nga perspektiva rregullisht politike ose nga perspektiva jote për rastet që janë kryqëzimet të drejtësisë, qofshin ato, qoftë kjo drejtësi e breshtë ose jo. Rastin eklatant me çështjen e ishtë drejtuesit të Kekut. Po, në gjithë Krasniqin që ta, ka sill Kekut në qime... Se beson në drejtësi, do duhet të shpjegojnë këtë njërë. Neve nuk flasim, ta dhonë drejtësia fjallën vetë. Kështë më qenë mbrojtja me e mirë. Është një loj praktik që ka qenë më përpara dhe nga garniturët e kaluarë. Mirë po me gjithë mekanizmin... Sepse i beson drejtësis. Absolutisht, me gjithë tashi. Këta po thonë që nuk pi besojnë këti sistemi drejtësis. Mirë po, krijohet përshtypja që besimi po bëhet vetëm në ata që janë të lojë. Më falë, nuk është, jo, nuk ka logjikë kjo, nuk ka për të ndodhë kjo, dhe nuk do të ndodhë në Kosovë që këtë gjithë shkatë një lojë shme. Arështysë është e te i kaluar si mëndësi kjo. Një lojë shmëria, si mëndësi, si fakt, si realitet historik, është e te i kaluar. Me po, gjithë se cilin, që të kritiken ma shëndeshme, si kundërshti dhe opozitarizm dhe është në sens, nuk ka logik shpjegimit literal politik. Thatë fillim që s'ka me qka krenuot kjo qeveri, nuk duhet të krenuot me liberalizimin e vizave? Liberalizimin e vizave është një për procesit që ka zgjatë mësë shumëti dhe që Kosovës jo në vendos shumë kushte, të cilat e ka pas obligative për ti implementu. Keni parasysh ka ndodhë dhe qështja që qështja demarkacionit.